Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Keni probleme me gjunjët dhe vuani nga artriti, një uni me kurat naturale. Artriti është një sëmundje kronike e inflamatore që prek indet, njëjet dhe organizmin. Kjo sëmundje manifestuat me intje me skuqje me ngurtësime dhe vështirësi në lëvizje. Por cilat janë hapat më të rëndësishëm për të mbajtur nën në kontrol këtë sëmundje? Sëmundja mund të mbajtë nën kontrol në përmjet hapave të duhur të cilat do jojë të regojmë në të video. Në bipesha Në qëllë se jeni 4 kg mbipesh, gjuri dhe kyqet e tira do trupi do të ndjen 3 dhe në 6 fish më shumë të rëndë. Kjo presion në shumë i madhe vështirëson lëvizjen dhe shkakton dhimje të forta. Prandaj, e qaj kilograme të tepërt është një mënyrë e mirë për të mbrojtur trupin edhe për të mbajtu në në kontrol artritin. Aktiviteti fizik Aktiviteti fizik ofron njësër përfitimesh për personat që vuajnë nga artriti. E cja noti ose përdorimi bicikletës për mërson forcën e kockave dhe ndihmon kundur peshës. Tregoni kujdes edhe me stresin e lartë. Njërzit që vuajnë nga artriti zakonisht më shumë nga depresioni si pasoj e dhimjeve. Të dy së mundje u shqenë nga njëra tjetra, da e dhe ekspertët rekomandojnë që personat të bëjnë të pa mundur të minimizojnë sa më shumë stresi. Ka edhe një sërru shqimesh që duhet të shmangni me pa tjetër. Ekspertët sugjerojnë nëse personat që vuajnë nga artriti, duhet të konsumojnë një sërru shqimesh që nëzisin inflamacionin. Këtu përfshjet që qeri karbohidratet e përpunuara, ushqimet e skuqura, mishikujgjit e ndyrat e përpunuara, të cilat duhet të reduktohen ose të iqen përfundimisht nga djeta juaj për të lehtësuar problemet e nyjeve. Regjimi duhet rëshqimor për një person që vuan nga artriti duhet të përshirë shumë rëshime që luftojnë inflamacionin. Frutat që luftojnë inflamacionin janë domatet, lule shtrydhet, mollët, qershit, portokalli dhe ananasi. Barishtet më të shëndechme janë spinaci dhe barishtet e egrat të cilat kombinohen shumë mirë me arat dhe bajamet i thra në veçanti rekomanduat dhimbjeve të inflamacionit. Ekspertë sugjerojnë në konsumimin e peshqve si salmoni, skumbria, sardelet, peshku tonë edhe vaj u lirit. Gjëngjevili është një zhardok aromatik dhe pikant, përbërësit të cilin luftoni jo vetëm dhimbjet, por edhe inflamacionit. Një tjetër aspekt i rëndësishëm në përpjekja për të shëruar dhimbjet është edhe kapsa i cina. Kjo substancë gjendë të speca djengës. Konsumimi saj dhe aplikimi në zonat me dhimbje mund të sjedhë një sër benefitesh në trupin tuaj. Artriti është një sëmundje që prekyqet dhe ka prekur gati 2% të popullësis në mbarë botë. Mësë shpeshti artriti mund të prekyu personat e moshave nga 25 dhe në 50 vjeqë ku më të prekur aja në femra. Përveç medikamenteve, në këtë video dhe ju sjedhim disa metode në kushtë të shtëpije që mund të lehtësojnë edhe problemin tuaj uaj dhe, dhe të sjedhim një qëtësim të madhë nga problemet e simptomave që rëndojnë imunitetit. Në ditën tuaj ushqimore nuk duhet të mungojt gjëngjefili, jo vetëm në rastet kur vuani nga artriti, por edhe në vazhdimsi, pasi ekstraktet që gjëngjefili përmban dhe jë ndihmojnë për të pasu një trup dhe një mendje më të fort. Bima është përdorë premira vitesh në azi, kundur dhimbjeve dhe problemeve të vtuhjes. Në ditët e sot me gjëngjefili mbetet edhe me lmesa më e përapur në botë që lufton dhimbjet gjë që mbështetet edhe nga studimet. Një studim i kryer së fundi nga Universiteti i Mjeksisë në Miami, i kryesuar nga shkencëtarë, zbuloi se xhenxhefili në të vërtetë arrin të lehtësojë edhe dhimbjet të artritit. Bëheni zakonin tuaj pirje në disa gotave me qaj gjengjefili në dit, për të përfituar në maksimum për e blerave të ti dhe për të lehtësuar problemet e artritit. Selinoja përmban minerale shumë të rëndësishme, si që janë kaliumi, zinku, kalciumi, hekuri, fosfori, magnezi, vitamina C, vitamina B dhe shumë të tjera. Në mjekësin e lartë, stelinoja është përdorës e një lartë për tensionin e lartë të gjakut edhe për artritin dhe problemet me reumatizmet. Substancat e selinoja janë në shumë përgjejtëse për lehtësimin e inflamacioneve në rastin e artriti reumatoid dhe osteo Kompresat me ujtë ngrohtë ose dushi Kompresat me ujtë ngrohtë ose dushi duket se lehtësojnë dhimbjet e kockave dhe, dhe muskujve. Nëse keni dhimbje kyqesh, aplikoni kompresat të ngrohta. Në energjiku Do shta nuk e dini, por në energjiku përmban substanca dë shumë të anti-inflamatore dhe është një nga bimë që është përdojrë gjërësisht mjekësin alternative për dhimbje dhe kokës dhe ato të dhëndhe. Për të përfituar sa më mirë nga kjo bimë, sidomos do mos nga dhimbjet nga artriti, përdojrë një edhe lëngjet ose se uj. Jo mund të bëni një një pijeme në energjik, një gota uj zjeni me 4 gjitha të thadan e në gjiku për 15 minuta, e pini një gotë gjdo 4 orë. Kripa e spumë, si pas akademisë komtare të shkencave në shubarë, mangësitë të magnezit qojnë në sulme në tru dhe osteoporos, zë të zemrës, artritet dhe tjera. Për këtë pak ndihme mund t'i ofroj kripa e spom që mund t'jet një zgjidhje e mirë. Nëse keni dhimbje të kyqeve, i dhe një në vaskin më ujtë ngrohtë një gotë me kripa e spom. Vaj i peshkut Acidat yndyrore omega-3 janë në gjëndje të lekë të sojnë odhimje artritit për shkak se reduktojnë inflamacioni. Mikër sugjerojnë nëse duhet të konsumoni peshk me përmbajtje të lartë omega-3 dhe një kosisht përmbajtje të ullët mërkuri dhe salmoni tonet të tjera. Mjalti me kanel Kombinimi mjaltit me kanel konsiderojt eliksiri i shëndetit. Një studim nga Universitetit Kopenhagen të rëgojë një lukë mjalt me kanel para mëngjesit është efikase në lehtësimin e simptomave të artritit. Në një gotë me ujë, përzjeni një maj lugje, gjusëm kanele dhe kështu e konsumoni atë. Qershi Kë frut i kuj që është zbuluar se redukton vimbit e artritit, bëhet e ditur një studim të kryer në Boston, nëse vuan nga artriti konsumoni disa qershi të freskta. Brokoli Brokoli Një përbërës i zbuluar të brokoli mund tjetë qelsi në parandalimin dhe nga dalesimi në zhvidhimit e sëmundjeve të tila si artriti dhe reumatizma. Si pas të rezultatet nga eksperimentet laboratorike, të reguan se antioksidanti fuqishëm të brokoli i quajtur sulforofane mund të ndaloj prishjene e kërceve si dhe të reduktoj e dhimbje. Studimet e reja ka në të reguar se ushimet janë në shumët e efektshme në lehtesimin e problemeve të trupituar ku nuk mungon as shafrani i ndjes. Shafrani është një erëz e zakonshme në kuzhin, po ashtu është e përdorur në disa zona të tjera të azisë. Shumë studime janë bërë për këtë bimë të cilat kanë treguar se ka veti shumë të mira lehtësimin e artritit dhe ka veti antiinflamatore dhe antioksiduese për trupin e njeriu. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoj ja bëni like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Artriti romatoid është një nga sëmundjet e ndërlikuara. Askush nuk e di s'çfarë shkakton atë, por ndërsa ende nuk ka një kur për sëmundjen autoimune, ajo mund të mjekohet. Artriti është një problem jashtëzakonisht i zakonshëm, po jo të gjitha llojet e artritit janë njësoj. Ashtu si simptomat, artriti mund të ndryshoj, Trajtimet mjekësore mund të ndryshojnë. Por gjëra të rëndësishme duhet të dini se gjatë 20 viteve të fundit, trajtimi i artritit ka ndryshuar në mënyrë dramatike dhe miratimin e shumë ilaçeve të tjera. Tani mund të kemi terapi më të mira për trajtimin dhe për ta mbajtur atë të sigurt. Kto mund të ndihmojnë nga dalësimi ose ndalimin e dëmtimit të nyjeve, minimizimin e aftësisë së kufizuar dhe uljen e inflamacionit, dhimbjeve dhe entjeve. Ullja e stresit, ngrënja e një djetët të shëndechme, heqja dorë nga pirja e duhani dhe i pushimeve të mjaftueshme që mund të sigurojnë edhe stilin e jetës. Disa i lache i merni në gojë, nërsa të tjera të kërkoni edhe në mënyrë të regullt nga mjekët. Të i lache janë efektive për lehtësimin e problemeve të artritit. Artriti reumatoid është nga problemet që mund të ketë edhe inflamacione më të mdhaja të kyqeve. Me kalimin e kohës, shumë njerëz fillojnë të ndjejnë dhimbje dhe ngurëtësime të trupit. Do njërë, ato i lëndojnë duart, gjunjët ose shpatullat e tyre edhe për këtë formohen lëvizje të pare i me dhimbje të forta. Këta njërës mund të kene artrit. Artrit i rheumatoid mund të shkaktuajnë nga inflamacioni indit që mbulon edhe kytë që dhe kocka. Da edhe shumë ekspertë të këshillojnë që e pasere të bëni kontrole. Disa shenja të entjes përfshirë këtu edhe skuqen dhimbjen mund të jenë shfaqet kryesore të problemit të artritit dhe ekspertët këshilojnë trajtimi në kohë të ti. Pas i ta të gjonit këtë video dhe juftoj ati bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që dhe informohen edhe miqët e tukë.